ti je boka! Pa s'njëri nuk është si do vzboruja. E gjoni mua, njëria vlen të peshojt me flori. Sidomos kur bëjt fjallë për nërtimin e disa objekteve në port, e për më te për qatë në objekte, do të nëtojmë pak si avash. Në regull bacher të azëm se kë njëria vlen të peshojt me flori. Por ja që për qështjen tonë, nuk do që nuk do të po. Un kur nuk e kam hëndaj për atë plak. A i njeri nuk në ka dashur kur me shpirt. Nuk i intereson ati në lelaka. Sa për të gjitha zarzavatet e qytetit mund të kalben edhe a i s'ka për televizor as gishtin e vogën. Kam një plan të vogën. Api një veshët dhe të gjoni mirë. Duhet jemi mbrojtër vetë njerë nga policia dhe gjukata, pas taj t'i sigurë dhe mbrojtër një kujtjetër. Edhe këto punë nuk bërën nga poshtë, por vetë nga tartë. Qofse dhe kam gjukatë si në gjepë, tuk e ishtë në gjepin e ti diçka nga anë ime, nuk do t'i kem punët kur në Terezi. Edhe policin më i rëndonët, do t'i mërojnë në lullet patët, në qofë se lullet bankë. A të e mërëtet për e gjimës? A i ka në hatet fort për kalësirat, edhe kur thotë gjimbola, se trusi lullet lakës bjerë, a të e ka diçka të vërtet nga të historin që një zdo në kredit, trusi lullet lakës me rekomandinit e toks poros. Si që keni kuptuar, jemi në pjesën e fundit të Vila 24 për sot dhe do të japim një sugjerim shumë të mirë. Tani ka ardhur pranvera, dita është më e gjatë dhe zakonisht fundjavave shumë njerëz largohen nga Tirana. Po për ata që janë të kushtëzuar që të rrinë në kryeqytet ose për ata që vinë të kalojnë fundjavën në Tiranë, ne ju japim sot një sugjerim shumë të mirë. Mund të shkoni në teatr, në teatrin Metropolit, sepse çdo të premte, të shtunë, të diel, deri në muajin maj, keni mundësinë të ndiqni shfaqjen Arturo Uy, që ka vënë në skenë regjizori Armando Bora. Ja ku e shikoni edhe posterin e ekran, po ndërhyn aktore, të quhet një zë tjetër. Kemi tre aktore, tre protagoniste të ftuara sot në studio. Mirë se na keni ardhur, është Rozi Kostani. Rozi, mirë se u riktheve në Vila 24, gjithmonë kënaqësi që të kemi këtu. Rozi ka ardhur dhe ka gatuar. Kemi aktoren Violeta Trebicka, mirë se na ke ardhur, dhe Armela Demaj, mirë se na ke ardhur. Mirë se i gjeta. Faleminderit që erdhët. Dhe që vendosët të kaloni paraditen me ne, duke na dhënë sugjerime për shfaqjen tuaj, për punën tuaj. Më dëgjoj nga regjia që ka diçka me mikrofonin e kujt? E kujt. A, okej, mirë. Për punën tuaj, për Arturo Uy, një shfaqje e cila me gjithë se është shkruar shumë herët, është aktuale dhe pikërisht këtë ka dashur që të transmetoj regjizori Armando Bora tek publiku. Pra, për ta sjellë në Shqipërinë e ditëve të sotme, e ka sjellë në Shqipërinë e ditëve të sotme, ku problemet duket se janë të njëjta, duket se kurkoha nuk ka kaluar, ka probleme me drejtësinë, probleme sociale, etj. Etj. Ju, sa keni punuar për këtë shfaqje? Për të punuar, kemi punuar shumë, domethënë, si afat kohor ka qenë 3 muaj. 3 muaj. Dhe në një ditë për shembull, sa orë prova keni bër? Para dite, mbas dite, i marrë me trupin, i marrë me muzikën, me kërcimin. Kërcimin, jo në vetë vetë, se kur themi kërcim, presupozohet të bëne i balet, a është në funksion të aktorit. Jo, është lëvizje koreografike, po në funksion, për shembull, eliminimi i dikujt, duke e që është hequr momenti, është përdorë si kuri, e kemi hequr armën, nuk e kemi, në më thënë dhuna, bëtë në përmjet një kërcimi, ndërkoha i rrihet, për shembull, në përmjet. Apo karateja që është futur. Dhe më të një element, janë shfrytzuar të element në funksion të shfaqjes. Me gjithë se premiera është dhënë dhe në media është diskutuar goxha për këtë shfaqje dhe një pjesë të leshikuesve din, për ata që nuk e din, në këtë shfaqje janë futur element të kërcimit, të karates, është futur muzika për të eliminuar ato skenat e forta, le ta quajmë kështu. Me gjithë se në këtë frym, Rozi, është pritur që të ketë koreografi të mirëfillt, është pritur që të ketë karate të mirëfillt, e ndërkohë ka pasur, me që kam dëgjuar, edhe disa të zhgënjyer. Pse? Të zhgënjyer? Se kam pritur që të shohin, po, çdo shfaqje ka, sigurisht. Ne kishim qëllim me bë karate aty. Po. Sigurisht ne leksionet e karatesi kemi marrë të mirëfillta, në ushtrime të mirëfillta dhe kemi mësuar, thuaj pak me ato emrat. Janë ca emra teknik që... Kështu që të ushtrimeve të karates. Janë marrë leksionet të mirëfillta. Të mirëfillta, ashtu edhe për kanton, gocët kanë punuar edhe, qunat kanë punuar, se unë jo, nuk kam kënduar.
dhe kanë marrë leksione të mirë fillta dhe është shfrytzuar tamam ashtu siç duhet. Jo, ideja është zhgënjimi, më falë, Rozi, zhgënjimi. Zhgënjim në thonjë, nga padia, jo nga padia se, se ju duke shku për të parë teatr. Po ne do bëjmë teatr. Dhe këto janë funksion të teatrit, nuk janë në vetë vete. Ju si pritët këtë zgjedhje të regjisorit për të futur këto elemente të eri? Me shumë knajsi. Sepse vepra është e njohur, e dinë të gjithë, a? Ka qenë një staf aktorësh, i cili ka qenë shumë mendje hapur për sa i përket përqafimit të koncepteve të reja, ose të përdorjes elementve të cilët përdoren për funksionet të tjera, konvencionalisht në këtë vepër kryen funksionet të tjera, si kurse dhuna e cila nuk vjen mirë filli si dhuna që ne njohim. Edhe vrasjet, vrasjet. Përdorur me pistolet, po vritën, unë për shumë i vras me lule. Me lule, ose është përdorur si në video game, po, më thënë, si bërën aktor, ideja dhe i shkon ides, më thënë edhe për spektatorin që ta kuptojnë qoftë se, ideja është jeta njeriu të është bërë pa vlerë, si në video gamet, më thënë, gjithdo gjë, ka një mesazh, edhe një element, Mirë, unë vola për disa gjëra që kam dëgjuar, ndërsa ju e keni përjetuar, keni pasur publikun aty afër, si ka qenë pritshmëria te publiku, sa është kënaqur publiku ka? Tani kënaqësia e parë është një herë që sikur të vini ta shihni teatrin, nuk do të ishte e keq. Po. Se do flisnim ndryshe sot. Po, sigurisht. Pritshmëria? Kemi kohë deri në fund të majit do vim. Pritshmëria ka qenë shumë e mirë. Publiku na ka ndjekur dhe na ka ngacmuar, ose jemi vetë ngacmuar, kemi krijuar një marrëdhënie, një raport shumë të mirë gjatë shfaqjes, sepse është vepër brehti, dhe ne kemi mundësinë dhe është trajtuar që të dilet jashtë, të hyet brenda personazhit, të rrëmbehen të gjitha emocionet, të shkohet në publik dhe të pyetet vërtet se me kë je me Arturën apo ashtu siç ndodh sot rëndom, por nuk dalin. Mu më duket sikur janë edhe hapur në fakt, po gjithsesi. Ato janë shumë të hapura, mesazhet janë kështu të përballshme. Janë të drejtë për drejta. Dhe ju, secili kush vjen aty ka gjetur veten e tij në këtë kohë që po jeton, me të njëjtën kohë me cilën flet brehti. Dhe për të vërtetuar të gjitha këto që po thon aktorët, mjafton që të shkoni ta shihni shfaqjen e përsërisim edhe një herë, çdo të premte të shtunën të dielën orën 19:00. 8:00. 20. Në orë 20 të mbrëmjes, të kaloni kohë të këndshme në teatr. Pse qesh Rozi? Jo, unë do të thoja që edhe ata që kanë dërmend të hikin, mos të hikin. Mos të largohen. Po, të vinë teatr. Është një botë e gjitha tjetër. Po ka kolorite jo vetëm ngjyrat, siç po i shikoni aty, ngjyrat, po ka kolorite emocionale, ka kolorite interpretative shumë të mira. Ka të gjitha muzika, elementet e tjerë, si që folim më përpara, karateja, futen në gjithë koloritin e shfaqjes që nuk e bëjnë atë të rënd ose të mërzitshme, por përkundrazi e bëjnë shumë të asimilueshme dhe atraktive për publikun. E kuptojmë. Ndërkohë dua t'i them atyre që na shohin se vajzat që kemi në studio kanë role meshkush. Si ka qenë për ju që të përshtateni? Armila do na e thotë fundit sepse ka edhe rol femre edhe rol mashkulli. Violeta, roli mashkulli sepse e shoh që po diskutohet kaq shumë edhe ka ngelë si themar akili po më duket tani. Roli mashkull është si do luaja një lesbike, si do luaja një transvestit, si do luaja këdo, sepse është si për çdo punë që bën aktori për rolin, kështu kemi vepruar edhe për rolin e mashkullit. Kemi hyrë në psikologjinë e mashkullit, aq më tepër në rastin konkret të gangsterit të dieshëm, po të fortit të sotshëm. A është e vështirë? Sigurisht, çdo rol është i vështirë, aq më tepër që ti do të dashë pa dashë të hysh në një mendësi që nuk gjente vetja, shumë e vështirë për gjetur vetja, që ta praktikosh që mund të kesh surpriza në sken nga gjërat nga më të vogla dhe ti gjithmonë duhet të reagosh brenda asaj psikologjie. E kupton, kështu që patjetër që është e vështirë, por që nuk kam në një, do të thonë që kjo roli meshkujve, po një grua të bëj rolin e një burri, sepse që në kohët e lashta janë luajtur rolet e femrave kur nuk lejoheshin femrat të dilnin në skenë janë luajtur nga burrat, që duhet të jetë i njëjti proces, është. Ideja është, domethënë, sigurisht, më fal Rozi, vetëm për të bërë këtë, sigurisht që ti kur shikon një femër që bën domethënë jetim me problemin që se është femër që bën mashkullin, domethënë nuk shkëputesh dot ti nga kjo lloj ndjesie. Ai është problemi gjithmonë i joni. Do të bëja dy krahasime. Kate Blanchett luan rolin e Bob Dylanit. E njeh Kate Blanchett si aktore? E jashtëzakonshme.
aktor shumë e mirë, ajo Bjondja e gjatë. Për ata që gjatë e holle e shkurtër, nuk ka rëndësi. Ideja është, domethënë që është një aktor i jashtëzakonshëm. I referohem sepse duhet i referohemi, që mos bëhemi si jemi si pika të vogla para unë që e gjeni atë femër. Edhe e shofte Bob Dylani, e luan shumë mirë dhe përsëri për mua është femër. Domethënë e ndiej, pavarësisht kështu që në këtë sens, mos të kapim kot fort e kjo, problemi është, a vinë këta meshkuj, a vinë këta gangsterët e fortët e soqëm, që të heqin qafe për një parkim, vënd parkimi. E kuptoj, mos plasin për biznese, pastaj për drogë, a vinë këta, a vinë kjo potencial mashkullor, i dhunshëm nga këto 3, 5, 6, 7 femra. Kjo është shumë e rëndësishme. Sigurisht. Rozi, çfarë ke bërë personalisht për t'u përshtatur rolit të një gangsteri, le të themi? A ke ndjekur ndoshta ke filluar të shohësh meshkujt me sy tjetër, çfarë lëvizje bëjnë, si flasin? Meshkujt të shikoj gjithmonë. Jo, me sy tjetër kësaj here. Shaka. Tani, qenia njerëzore i ka të dyja brenda, edhe hormonet mashkullore dhe femërore. Kështu që nuk i kam thirrë shumë atyre mashkullore, se do ndryshoja seks, po jo, jam në rregull. Procesi i punës është i njëjtë si për çdo lloj roli. Sigurisht, brenda eksperiencës time, njerëzore, jo asaj profesionale, sa jo dihet, po asaj njerëzore, unë i kam thirrur për të kuptuar, për të parë se ku jam hasur me probleme të tilla, ku kanë shfaqur këto meshkuj, kështu lloj gjëra që unë përpiqem t'i grumbulloj edhe të krijoj një karakter të tillë, siç është e Xhivola për shembull, se ai është më i skalitur se sa Fleku. Fleku është një antar trusti dhe je më i kushtëzuar sepse ato janë shumë fin, aristokrat. Siç janë dhe personalitetet mashkullore sot ka. Kurse Xhivola, ai ishte aty për mua ka qëndruar vështirësia sepse ai është ai menaxhuesi i situatave, është ai mund ta quaj regjizori i të gjitha këtyre gjërave që ndodhin në skenë dhe ai jep ngjyrat, ai jep bën kalimet, aty për aty e ndryshon. Pra këtu është duke e shar Romën dhe aty i thot oh ç'kemi Roma. Kjo ka qenë vështirë për mua, për të kaluar situatat edhe me një lehtësi shumë të madhe, me një organicitet të paparë, siç e ka Xhivola në menaxhimin e tyre. Për Armelën mos ka qenë dy fishe vështirë? Rolin e mashkullit, kam rolin e Clarkut, që është antari trustit të Lule Lakrës, edhe në një farë mënyre nuk ka qenë gangster, kështu që ka qenë pak më pak e vështirë nga kolegët e tjerë të cilët kanë pas gangstera, sepse edhe një mashkull normal të duhet të interpretoj një gangster gjithsesi ka vështirësi aty brenda. Kurse në rastin konkret, Clarku është antari trusit të Lule Lakrës, është biznesmen, qytetar, i cili di të bëj shumë mirë biznes, qofte edhe me Arturon, por gjithsesi që ndron brenda kornizave të qytetarisë dhe të qenit jo i dhunshëm në dukje. Kurse roli femrës është roli i një çupke, e cila është dashnoria e Xhivolës, e dashura e Xhivolës. Dashnoria e shumëve. Tani, çoku përfitojnë edhe këta të tjerët prej saj, por zyrtarisht është me Xhivolën. Dhe ajo bëhet edhe instrumenti, bëhet edhe një nga instrumentet në duart e Arturos edhe të djelmoshave të ti, për të nënshtruar dhunshëm këtë sistem ose këtë shoqëri. E kuptoj. Janë shumë të dukshëm, do me thënë janë, ti mund të gjesh shumë kolaj në se cilin nga personajet aty në vepër, mund të bësh paralelizimin me ditët e sotme, me jetën e përdiqme. Dhe pikërisht të doja të saksoja, nga ato që ka po na thonë vajzat, nga mënyra se si janë ndërtuar personajet dhe simbolika që është futur të se cilin, a duket si kur po dëgjojmë bisedat atyre që në ndodhin çdo ditë. Ju sa e keni ndjerë këto gjatë vënjes në skenë të pjesës? Ju është dukur si kur është një deja vu, si kur keni jetuar një herë momentin? Atë ne kemi ndjerë që kur kemi lexuar tekstin, gjithë ne kemi reaguar, wow, sa
aktuale, është sikur e ka parë, që po ndodh tani edhe po e shkruan. Është shumë aktuale, është vërtet shumë aktuale. Në çdo gjë që thot Arturoja, në çdo gjë që ndodh, në çdo gjë që bëjmë neve, është një copëz e mirë, e parë, e studiuar mirë e këtij realiteti që po jetojmë. Shqipëria në kohën e Tritolit, sepse kjo ka qenë edhe ja. Kjo ka qenë edhe qëllimi dhe është ende qëllimi i regjizorit që të sjellë në një skenë teatri një realitet shqiptar i cili fatkeqësisht ja po shikojmë edhe foto nga shfaqja ndërkohë. Këto janë nga provat të punës, po, të punës ja ku është regjizori. Armando Bora. Pra, megjithse këto ngjarje ka ndodhur shumë më herët, janë aktuale edhe sot sepse edhe Shqipëria e tillë është sot. A ju ka dhënë kjo shfaqje? Mënyra se si është përcjell, një ndjesi ndryshe nga ato çka keni bërë apo se cila shfaqje ka emocionin e vet? Sigurisht. Si është për aktorët, se ne që shohim e dim, po për ju si është? Nuk e ndan dot, domethënë emocionin që përfton nga një shfaqje në shfaqjen tjetër, se cila ka, sepse emocioni nuk është vetëm me rolin, emocioni është edhe me njerëzit që ti punon, e kupton, dhe me drejtuesit, domethënë është një mix emocionesh, më thënë që ty të lidhin për një kohë caktuar, me një vepër caktuar, kështu që emocionet janë të ndryshme në shfaqje të ndryshme, si ka të bëjë sigurisht edhe me rolin në cilën ti je. Kështu që ajo është e padiskutueshme. Ajo që unë do të thoja dhe, se në moment që po thoje Shqipëria e Tritolit sot, mua më kujtua direkt skena e gjyqit të Arturo Uy. Farsat, problemet dhe drejtësi që vazhdojmë të kemi. Ato aty janë kaq të përballshme, ashtu siç bëhet pa asnjë lloj dorez. Është një skenë e jashtëzakonshme. Nuk dua të flas më tepër sepse e heq kuriozitetin e shikuesit, pastaj nëse unë do të them se si është ekzekutuar ajo skenë. Dhe ndërtuar, domethënë që është fantastike. Ajo godet nuk di. Më kur kam marruar shfaqje dhe unë shikoja njerëz me sy me lotë që nuk e prisja. Mbaroj edhe e kam pyetur. Qëlloj një dy miki që kam pyetur, më thon, nuk e di, tha, jam emocionuar kaq shumë, tha. Unë tha, kur emocionohem shumë, tha, më dalin. Nuk është nevojë të jetë gjë tragjike që unë emocionohem çaj edhe kur është një komedi, nëse mua më emocionon. Kështu që në këtë sens e lidha me atë emocionin që the që parë, edhe emocioni publikut, ty të mbart, edhe flë në shpirtin tënd se emocione tjera, domethënë, që ti karikohesh. Dhe si pa kuptuar, në fakt unë nuk e ndjeva, koha ka kaluar, minutat kaluan dhe unë shpresoj, uroj dhe besoj që kështu është, që me këtë bisedë, duke folur për jo vetëm për anën teknike, po për emocionet, ndoshta edhe për pjesën e shkënjimit që aktorëve nuk i pëlqeu në fillim, unë mendoj që kemi zgjuar kuriozitetin e publikut. Duhet kemi shumë kujdes, fjala shkënjim është fjalë shumë e madhe. Ne thonë sa pra. Jo, se publiku shqiptar mund të zgënjehet edhe sepse fatkeqësisht gjen shumë të përbashkëta midis realitetit dhe shfaqjes. Edhe ky është një zgënjim sepse është një sigurisht që është një bashkëta, por ja gjë. Nuk është zgënjim fare. Dhe pikërisht kishte qëllimi jon, i vilës 24 në këtë pjesë të fundit, që të zgjojmë kuriozitetin atyre që na ndjekin që të shkojnë në teatr për ta parë këtë shfaqje, unë duke uruar shumë suksese, duke falendëruar që ishit sot në studio. Ju premtoj që do vim ta shohim shfaqjen të gjithë ne, sepse e kemi, unë e them shpesh, e kemi si mision të veçantë në emisionin tonë që të promovojmë sa më shumë teatrin si një mënyrë shumë e bukur për jo vetëm për të kaluar kohën, por për të kulturuar dhe për të marrë shumë emocione. Faleminderit që na keni ndjekur prej mëngjesit të ditës së sotme. Faleminderit Butik Solan që kujdeset shumë për veshjen time në çdo puntat të Vilës 24. Unë ju ftoj që të mos largoheni nga transmetimet tona për të ndjekur lajmet më të fundit dhe çdo ditë keni Vila 24 për të kaluar para ditën. Sukses edhe njëherë aktorëve. Mos kishte ndonjë gjë që s'e kam. I tham të gjitha. Jo, teatri është fytyra një kombi, doja të thoja. Jo thjesht për kulturë. Po është fytyra një kombi. Dhe me këtë frazë mendoj që nuk ka mënyrë më të mirë për ta mbyllur. Kalofshi një fundjavë sa më të bukur bashkë, mirupafshim.